Emisari gjerman për Maqedoni Johannes Heindel më në fund mbriti në Maqedoni. Ministri i Jashtëm i Maqedonisë Nikola Popovski tha se ardhja e tij është një shenjë mirë, se Maqedonia ka ardhmëri evropiane dhe se nuk është e lënë vetmuar. Menjëherë pas publikimit të informacionit se Ministria e Jashtme Gjermane do të emeroj emisar për Maqedoni, pritjet ishin të mëdha. Mirë pa i tha se në këtë fazë nuk ka çka të deklaroj. Jo në këtë fazë. Edhe pse nuk komentoj asgjë rreth misionit e tij në Shkup, në një kumtes të lëshuar nga ambasada Gjermane në Shkup në emër të emisarit Heindel, jepen detaje për misionin që do të ketë. Erdha që të njoftohem me situatën dhe para së gjithash të dëgjoj. Është një proces në të cilin është iniciuar edhe Unioni Evropian, si dhe Shtetet e Bashkuara të Amerikës, dhe duhet të rezultojë i suksesshëm. Detyra ime do të jetë që të jap përkrahje aktive këtyre mendimeve. Zhvillimet ditëve të fundit tregojnë qartë se koha po kalon dhe tashmë duhet një mundi përbashkët nga të gjithë partitë politike për të zbatuar reformat dhe me vendosshmëri të vazhdohet rruga. Diplomati gjerman fillimisht u takua me ministrin e jashtëm Popovski, kurse më pas në agjendën e tij janë edhe takimet me përfaqësuesit e VMRO-DPMNE-s LSDM-s, kurse gjatë ditës së nesërme janë paraprak takime me partitë shqiptare BDI dhe PDSH.